Shikojmë një herë andej nga qeveria paralele si po si po vazhdojnë festimet. Po po, këta sekretarët, ë? Po ve! As, jas. Hajde kështu. Do pini në një gjë tjetër? Po Qa do mbarojnë pini? ato herë, pi Do gjë pini tjetër. në një duhan? Ah, duhan. Pa duhet bërë gëzuar dhe me duhan. Ndize. Po gjëra tjera s'ka, po. Po profe, Profe. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, hajde gëzuar. Mirë mbrëma të dashur shqiptarët e mi. Mirë mbrëma. Shqiptar. Qoftë një vit i mbarë Po, fiks. për të gjithë shqiptarët në Amerikë, në Kanada, Po. në Trinidad e Tobago, Po zonja Eni. në Antarktid, Fiks. në Oqeani, Mirë profe, mirë, në dakor. Bangladesh. Po mirë I urojmë shqiptarët të kudo gjithë, që të ndodhen gjithë. në botë, o profesor, Të gjithë vazhdo. ju urojmë gëzuar dhe një vit i Pa. mbarë inshallah. Atëhere, Ka. Profesor, ky vit e të mori patatin. Pa dalje se sa e kemi shtruar darkën. Mos u bëni të babzitur. Ore, ajo Se- patatin ça darke? Po darkë se është me shije shilegu. Ah, me shije. Patatina. Ne muarmë. Është patetinë e erdhur nga Amerika. Edhe është për qevrin time. Unë jam këtu, të dashur shqiptarët e mi, Po. bashkë me sekretarin e Krishtlindjeve, O, sekretari. edhe sekretarin e vitit triut. Qa thua, i ke, ka sekretar për festat a? Po qysh, Po, qeveria jonë i ka parashikuar tëra. Nuk do ketë me Krishtlindje edhe vitriut si qy që kaluat këtë vit. Pse si do jetë? Të dashur shqiptarët e mi, erdhi momenti. Erdhi? Kjo qeveri ka rënë. Po. Këto patetina që ne po ham sot, nuk do t'i ham me. Pse do Janë ha? tuaja. Ah, Po Ju do do t'i ha, mo. merrni të tëra. a, ne. Ministri i Krishtlindjeve do na thoj dy llafe më tepër. Thoj dy llafe më tepër. Shplaje çigojën se ke ngrën patetina. Për Krishtlindje do bëjmë që s'ka lidhje fare. Nuk ka lidhje fare. Do bëhen. Si do Është e bëjmë? bërë. Bëhen, ato Është- kaluan, u Po, bërë. Është e bërë. Po Ore, vitin po, tjetër po Për flasim. vitin e triut çfarë do bëjmë? Ky vit i ri do kot një. Vit ri do bëj unë pra zë. Ti të bësh. Mos kesh lidhje fare me këtë vit ri. Ke qenë Po si do profesor. e bëjmë? Qeveria jon do bëj super vit ri. Ja, ky është sekretarit Puçik profesor. Puçik. E, E bo. kujdes se mos bëni Mja. ashtu. Mja. Qa ishte e fundit? Ku ti? Tashi, Ah. qeveria që është nuk do jetë me vitin tjetër. Nuk do jetë. Ju do ta shihni shqiptarët e mi. Shumë shpejt. Profesor, Do formojmë qeverinë e re. Po, të pa uritur. merr nga një se Po, marrun. Një pa një buk, qeveri që po nuk pra, pa bukë keni ngelur se e hëngën marun Mos, darkën. mos e lëpini. Jo, po festojmë, po festojmë. Ah, Ne prandaj. ne jemi frymë e re, nuk Po. nuk kemi erdhur për të ngrënë. Po, po. Nuk kemi erdhur për vota. Po lene Nuk personin kemi e erdhur gjithë. për pushtet. Aha. Nuk kemi Ju. shëndet. Edhe ne do ta bëjmë Shqipërinë si Amerika. Ah, fiks me Po i patatina. bëjmë a? thirrje qeverisë Greqisë. A ta bëjmë me të mirë se Amerika. Jo më të mirë se Amerika se bën xhilos. Jo se është Gjilos. vështirë. Atëherë ne i themi qeverisë amerikane, Ah, Naldit. Se ai e ka Donald, po unë i them Naldi. a, e ke shok, e ke Kështu pas i shok flas. fëmirie. Ah, Ashtu e ka. Doni. E ke pat koleg që të vogël. E kam patur koleg që i vogël. Po. Unë jam më i madh se Naldi. Kur vinte Naldi, unë e mbroja se Naldi. bullizonin se kishte flokët e kuqe. I thoshin o kuqo, o kuqo. Unë e shpëtova. E tash ai është bërë president. E më bën më falni për shprehjen por dhe mua. Po unë i them Naldit Ah, të rri të marri dhendrin, Ah, sa të tri veshur. nusen, ah. vajzën e tij, baxhanakun, e të rri larg Sazanit. Ah, o, o, Ta profe, bëj plazhin profe. ujë të ftohtë. O, profe, tani se është festë sot tani, në thirrje për shqiptarët, Po, pra. po Naldi, Të Naldi dashur shqiptarët e mi. Unë ju bëj thirrje. Po. Ju do hani mish shilegu, Po. do hani shileg deti, Patatina me do hani gjel deti, Po. Të gjitha, do hani pul deti, Tamam. Fruta detit apo? do hani lop deti, Po. Haj gëzuar do sot. hani luan deti, do hani kal deti, Po se na na ha po oreksi po. Profesor janë dhe ato midhje që quhen goca deti. goca deti, do hani edhe djem deti. Ti hani të tëra. Ti hani të tëra, i kini të tëra, është e berë. Sa të vim ne në qeveri, ky Po, muhabet ka marrë fund. Kjo uj, uj. Profesor, Nga goja. a ka më patatina? Po jo, se Hajde profe, profe. Kemi një pako të pahapur. Gëzuar Sa të- profe dhe Gëzuar Ore, të la dashur. profesorin pa pa Të dashur patatina. shqiptarët e mi. Nuk i Kjo qeveri ka rënë. Po, e morëm vesh. Ne jemi këtu me një mision nga Amerika. Shumë shpejt do shihni arrestimin. Po, po. Në datën 1, 2, Qameti 3, 4, ne do hipim në Qivri. O ti, i Është vitit të e ri be. ishte ky? Gëzuar bro. Është e be. Gëzuar dhe një vit i mbar inshallah. Gëzuar dhe një I vit i vitit mbar. të ri ishte ky po? Gëzuar. Me një stikadent thuaj se po e thith ato. Ju kishe Po, do rritur tjerë në që një për një bojo të jeri. Shumë të mira ato patatine. Po, Lule mori ti ma qera të peje ra jathvi. Hajde. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar ola. Hajde gëzuar Ju Vico. e dhatë jetën të jetojoj me ne. Lule mori ti ma Hajde. qera. Ajo këndoftë shpirti. Imagjinoj kur të vinë pushtet si do këndojnë, ë? Do kërcejnë aty.